Atëherë kam vajzën, përshëndetje dashur. Përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë parë, si jemi shëndet duke ditur që jeni edhe shtatzan? Mirë, faleminderit, jo. Ne nuk jemi mirë kur dëgjojmë raste të tilla siç ka ndodhur në familjen tuaj. Ajo që tha xhaxha juaj pak më përpara në atë ronditje. Ti ke qenë e dhunuar përpara se të martoheshë? Po. Na rrejke, na bajke, që shme thonë. Nuk është mirë me mama jo. Zike persona na bike në shpi që nuk dhëtë me pru. Qëfar persona është vini në shpinë tënde? Po, që shme thonë, pi se ka dhe këbëba jam, e gjojke një person, e bike në shpi, u dhe të rësha dirë me mshinë me kjerë, për me rujtë vetën, edhe motrat e tjera, ta shpe kuptonë në shti. Ta një të kuptoj shumë mirë, po më vjen keqe e dëgjoj këtë dëshmin tënde. Aqë më tepër që kisha dhe administratorin e palatit që deklaroj që ti je detyruar të martoheshe në moshë shumë të vogël, shumë të mitur, vetëm e vetëm që të mos jetoje në presionin e dhunës në nënës tënde. Ti nuk e pasur në njërë guxim të shkosh të denoncosh në nënën tënde? Jo, nuk kam pas guxim sepse më thëjke që shkon ti atje. Po? Që shkon t'i atje, unë kam, që shme thonë, kam shokin tem, për që atje ti nuk zonë me më demencu dhe në ajë sen. Edhe më dhikë e kështë të kam pas mutrën e vogël. Pra, nëna juaj deklaron të që kishtë një shok të saj në ambjendet e policisë qytetit? Po. Êshtë e vërtet, e ka këtë shok nëna jote që ndihet ka që sigurt në polici? Po, valla, ka pas, ama unë nuk e di se kanë. Emri nuk ja dini, okej. Mirë, ti e di që e ka një person, e konfirmon këtë gjë, por nuk ja di emrin këti personi. Thonë, unë e ka marrë këtu pa ditë sen. Të kuptoj. Në basë emisionit të parë, ti ke disa ditë që je rikëtyrë tek nëna jote për ti kërkuar shpjegim për vllajnë. Ti e di e se që fa pëndod me vllajnë? Dë më thonë ka marrë këtu. Edhe kam hy plashta që të shpia, edhe kam vetë si njëri, dhe më thonë. Po? Në telefon ku kam pasoja që të shpia, në më ka pasoja e kam që të më trajtë, në më ka pasoja. Po? Për vlajnë. Edhe këtu ku ka marë, të ke jetë dhe ku për më të, shkote mi gjaj, shkote mi të mi gjithka në kino në babë, Kënja nej, edhe në pështyke, në bajke, nuk kam pas dhe me thonë që më marrë vesh me ta. Edhe këj që ka përfoni mi gjatë, të ne janë vërteta për ta. Dhe kjo ka ndodhur vetëm për para asat ditësh? Pardje, valla, pardje ka ndodhë nani. Ditën e pardje, shme thoni ju, jo dje pardje, ka ndodhur gjithë këtë debat me në nënë tënda, apo jo? Po. Në najdi që ti po jeton të gjagjaj në të njëtin palat? Në najdi që këto dit po jeton kë gjagjaj? Po, e din. Po, motrat pëse së flasin? Motrat, ajo e vogla që të me thonë full këmë shë, të ajo ajo e vogël, amo ajo tjetra mësime të nërë, se ka jetë në nëzët mësime që shëvet, që i ka në këkon që ashtot, edhe ka bu që i ken që shëvet, dhe me thonë. A ke frikë se nëna edhe në basë kësaj denoncimit të dytë, por edhe në basë denoncimit të vlaj që vedërzohet në polici, ka ndryshuar sjellje me motrat e tua, apo me ndonë se ato dhunohen? Po, ka ndryshuar, dhe me thonë. Ka ndryshuar sjellje me tonë? Dhe, që me thonë, e që ka du